70% të komunave nuk kanë paguar obligimin e tyre ndaj mësimdhënësve, për punën plotësuese që po e kryejnë në kohën e pandemisë, deklaruan sindikata e pavarur e arsimit. Enver Ajdini, nën kryetari Spashkut, sqaroi se vetëm disa shkolla kanë paguar në formë simbolike, kurse shumica e tyre nuk kanë paguar asgjë. Ajdini tha se kjo është një qasje jo serioze nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, komunat dhe drejtuesit e shkollave. Prandaj ata si për krahas të mësuesve kërkojnë nga institucionin kompetente të hetojnë blokadat e dërguara tek komunat, në të kundërt të paralajmëruan protesta. Kështu, nëse Ministria e Arsimit dhe drejtorit e shkollave nuk do të marrin masa, neve si sindikat do të marrin hapat e duhur, mi po neve jemi sindikati që nuk kemi numër të matë të antare dhe nuk kemi të drejtën në organizimit të grevave, po për atë shkak kemi të drejtën e organizimit protestave dhe organizimit të formave ndryshme radikale për arritjen e qëllimeve tona. Dhe ne do të organizojmë çka është në mundësinë tonë vetëm për t'i arritë këto drejtat e mësimdhënës. Ndërkaq ditën e djeshme udhëheqës i njësisë arsimit në komunën e Sarajit, tha se Mash nuk ka lëshuar mjete shtesë në institucionin e tyre, ndërsa autoritetet arsimore në komunikatën e tyre theksuan se pagesa për orët plotësuese është detyrë obligative e paraparë me ligjin për marrëdhënie pune. Ministria e Arsimit dhe Shkencës që nga muaji tetor të vitit 2020 ka dërguar letër deri tek të gjitha shkollat që për mësimdhënësit të cilët kryen punë më shumë se koha e plot, duhet të paguhen kontribute e shtesë për orë plotësuese, për të cilët sigurohen blok dotacione për komunat. Në kohën e pandemisë për 2% janë rritur mjetet për blok dotacion për arsimin fillor dhe atë mesëm dhe janë siguruar 122 milion denar shtesë me qëllim të pagesës së vazhdueshme të pagave për orët shtesë të mësuesve. Për më tepër, shpërndarja e fundeve për shkollat është përgjegjësi e veçeverisjes lokale. Ndër të tjera, autoritetet arsimore kanë bërë të ditur se ata nuk kanë autorizim të kryejnë kontrole në një shkollë për punën plotësuese të mësimdhënësve. Sipas tyre, kontrollet dhe mbikëqyrjet për zbatimin e ligjit dhe marrëdhëniet e punës kryen nga Inspektoriati Shtetror i Punës.